kohës unë do të lidhem tani në Gjermani me Shqipën, kolegën ton, ajo ndodhet atje në njën prej panajireve më të mëdha në botë ku pjesë është bërë edhe Komodita Home në këtë panajir gjigant, si një shtëpi e komoditetit gjigante që vjen nga vendi unë. Shqipe, mirë mëngjese, ose mirë gjita në fakt se Boko Gjavon. Bonjour, mirë mëngjes, faleminderit shumë, nuk e di sa jam të ndëgju, për shkak që jemi të funksionojmë në kushte pak, kisha me thonë, pak ma primitive për mes vajve, për gjithë të posjellim informacionet ma të rëndësishme të panajirit hajmë të kësaj, për kumë të ta unë përmet. Informacionet, Levesh pak s'na ka marrë mali për ty. Qysh jetu kaluat, ja? Atmosfera është shumë e mirë, panajiri ka një ditën e martë, ka me përfundu ditën e nesërme, për 4 ditë së përësh që ka pas takimet ndryshme, ka pas marrëveshje të ndryshme me kompani shumë të rëndësishme, po sepse qëllimi kryesor i panajireve ku do mbot që organizohet, sidomos në ato që merr pjesë Komodita, sepse i përzgjedh është që të krijoj lidhje me klient, krijoj lidhje me kompani të tjera në botë, për qenë, sepse ne e dimë që fabrika e shkuesës edhe dyshek është njëri për prodhuesve më të mëdhenj në botë për dyshe, kështu që patjetër që duhet jetë prezente në panajire të tilla në mënyrë që të jetë edhe eksportuesi më i madh në botë, sikur se e dim deri më tani. Për 4 ditë rrova se sot është dita e tretë, sigurisht që ka pas treja, ka pas gjona shumë të lezetshme që ka ndodhur, po ajo që ka qenë shumë atraktiv është një shtand fantastik që është kriju nga thashë Komoditës, një shtand shumë estetik që i ka tërhiqë shumë vizitor gjithë ata që kanë pas takime, po edhe ata që ndoshta veç kanë kalu, janë dalë me pa pak a shumë edhe gamën e produkteve që janë ekspozu brenda panajitit, ka dyshek, janë mos të shtatë të pojë të dyshek dhe ka të perë, një shtesë dysheku e një stëk. Një gjë e di që krita ta që kanë qenë afër shtandit janë fascinu me punën atraktive që në punë, sepse gjithë të shek dhe gjitha këtë produkte e më punu me teknologjin më inovative, me teknologjin më së kishu që kjo ka qenë inovacioni më i madhë, duke marë për asyush që hajmë tekstaj, është të fanaj që mbledhë gjithë industrinë e tekstilit prej gjithë botës, pa të tërshë dhe Komodita e ka zënë një vend ose është pozicionua në një hapsir prej 300 metra katrosh, që edhe kjo është një pjesë tjetër atraktive që po e bënë Komoditën tjetë shumë e veçantë dhe tjetër një vajnë. Komoditën e kemi në atë pjesë, është shumë e suksesshme, gjithçka është duke shkuar si më së miri, është dita e tretë, por do të ketë edhe ditë të tjera që do të qëndrojë panajiri i hapur apo jo? Do të jetë edhe nesër, sot në fakt do të jetë një ditë shumë e rëndësishme, për shkak se gjithë takimet që kanë ndodhur dje dhe pa dje do të finalizohen ose do të jetë një marrëveshje ndoshta e cila do të kompletizohet ditën e sotme. Nesër është dita e fundit, është ndoshta pak më qetë, mirë po që sot është një ditë shumë e rëndësishme, që krejt nga që jemi po presim të shohim se çfarë po ndodh, por e rëndësishme është tregojmë që Komodita do të vazhdojë të jetë njëra prej kompanive, fabrikave më të mëdha, ndër më të mëdha prodhuese në botë, për shkak që në panajitet të tilla nëse merr pjesë patjetër që ti do të jesh afër konkurrencës, do të jesh afër kompanive tërës me cilat vinë edhe dëshirojnë të krijojnë ose të lidhen marrëveshje të ndryshme sa i përket prodhimit të dyshekut, të koperit edhe jashtë të bërë. Në fakt, Komodita tashmë ka bërë një përvojë shumë të gjatë edhe në paraqitjen e tyre në panajirët më të mëdha në botë, sepse nuk është hera e parë, është paraqitur edhe shumë hera të tjera. Në fakt në hajnë tekstaj rikëthrijet për herën e dytë, sepse ka qenë edhe vitin e kaljumë, edhe se është rikëthy për herën e dytë e të regon suksesi i vitit kaljumë. Shtu që janë disa arsye dhe një qëllim i fortë se Komodita ka vazhdu me qenë prezent prapë në hajnë tekstaj, për shkak që Frankfurti njët për panajire të organizuar ndër më të më në botë, edhe hajnë tekstaj të kryshkjo arsira ku jemi ti, tash edhe majhërët që e mbjetë gjithë industrinë e botë, si dhe mos industrinë e tekstilit në këtë rast, janë ekspozuesit më të mëdhenjë të produkteve shtëpiakit që vinë, takohen së bashku edhe sigurisht që këto ndodhin gjara shumë bukra, sepse kryon marveshjet më të mëdha sa i përket qoftë prodhimit, qoftë kontratave ndryshme, si që është Komodita në këtë rast që realizon prodhimin e dyshak dhe shtuzës, po ashtu prodhimin e jasak dhe të përë, që këto është një vend shumë i rëndësishëm për pas takime me kompani shumë rëndësishme. E dërisa Komodita është këtu, po e din gjithë që është një prej kompanive më të rëndësishme dhe më serioze në botë, sepse edhe ardhja dhe pozicionimi në një panajir të tillë është gjë e vështirë. Mirë, ju të regua se me qëfar janë paraqitur në këtë panajir, kryesisht janë produktet e shpuzës apo jo? Ti përmendim edhe një herë? Me qëfar janë paraqitur? Unë së fokusoj me lëviz telefonin se ndalit internetin, pa të majtë të se jemi kushtë pak ma ndryshe. Së pëmullë me pa më shumë, po.
Po, besoj që komisjeli dhe po anujet e kjera si në mos për të shakve. Êshtë paracit me 17 lojet të shakve, është paracit me disa lojet e jastëkve dhe me disa lojet të toperit ose në bishtrit. Dhe fakt, këto janë tri pikat kryesore, se pikat pike që komodita zakonisht këto harqe është prezente në specialin para erë, mundohet që të frojë tek klientët ose tek ata të cilët vinë dhe janë pjesëmarrës në para erë, në mënyrë që komodita e dinë që është prodhuesi, ndër prodhuesit më të mëdhenj të dyshekut, edhe në këtë rast ka paraqitur më shumë se 17 dyshek të punuar me teknologji inovative, janë materiale të reciklueshme. Kjo duhet me okupant, për shkak që kjo ka qenë pjesa më inovative që vitin 2023 komodita sjell materiale cilat janë të recikluashme dhe cilat në fund të ditës e mbrojnë në një farë forme dhe ambientin. Sigurisht. Shqipe, cilat kanë qenë ato produktet apo dyshekët që i kanë ndërhequr më shumë vëmendje apo kanë pas të tjerët më shumë interesim për to, vizitorët? Po, kujtë. Dyshekt janë ata që janë pikë kyçe dhe kryesore për gjithë besoj klientët edhe gjithë vizitorët që vinë dhe janë ofër shtandit. Njëra prej gjërave që më ka rënë sy dhe që më ka befasur pak ka qenë dysheku Cloud, dysheku i Francesco Totti, sepse është ekspozuar pjesën tjetër të studios dhe e ka marrë në vëmendje të jashtëzakonshme. Po gjithsesi që edhe në këtë pjesën ku jam on këto, janë disa produkte cilat ofrohen për tregun botëror, produkte cilat janë të krijuara rishtazi nga koleksionet më të reja dhe sigurisht që u dedikohen gjithë atyre që janë ose vinë të bëjnë takime ose janë pjesë ose dëshirojnë të kenë marrëveshje ndryshme për shkak që në gjithë këta dyshek thuaj se në gjithë janë përdorur një teknologji e cila quhet Sustat Coffee Blend, edhe ne e dimë që ndoshta janë detaje pak teknike që po ja për gjithë publikun, por këto Sustat apo kërsprend, gjithë mund rrisi një gjasin e dyshekut. Edhe kjo ka bëllë që me i tërheq gjithë ata që janë ofru edhe të ndosh me zhvillu të apime brenda hapsirës edhe shtandit komodita home. Na pret një vit, po besoj me shumë befasi, 2023 nga komodita. Jo vetëm për tregun ndërkombëtar, por gjithashtu edhe për tregun vendor, sepse këtu të pak të ne kemi interesimin edhe të shikuzve tonë. Pa tjetër që po, kam e qenë një vetë shumë i gjatë, une e kum defeksua dhe ditën e djeshme në transmitim të edicion i gjojmeve që pjesëmarrja komoditës në panajire të tila, sepse përzgjidhen gjitha panajiret, jo në gjithë panajire merë pjesë komoditë, pa tjetër që interesit saj është të merë pjesë në ato panajire ku takon, nëse mund të them, me që takon klient potencial të cilët janë shumë serios, që që pjesëmarrja në një panajire të tilë nuk kam e qenë në sukseshme vetë. Komodita, po besoj shumë që ka me qene sukses me për gjithë Kosovën, sepse e dim që vitin e kalium, Komodita ka qenë njëna për kompanjive që ka kriju eksportin më të madhë në botë, më të madhë fakt brenda Kosovës. Në që besoj që edhe këtë vetë në apret do që një vetë i furishëm, një vetë shumë gjatë, po më shumë. Edhe më starojme për mend, do është shikuës që gjitha këto produkte, të gjitha këto prodhohen në Gjakovë, prodhohen në Kosovë dhe pastaj marrin rrugën në vendet të tjera të botës. Po shpresojmë shumë që brenda këtyre dy ditëve, pari të ekspoj edhe pa që ka pas njësua takime shumë të rëndësishme, e cilat po besoj që e thashe dhe majhe rësët kam u konkretisë të shka, e komodita prap kam e që një ani prej produsve, ndër produsit më të dhejnë botë, që që po presim, one faktikisht momentat nuk gëzaj me jopë detaje për shkak që jënë ende në bisedime dhe di sigur që nesër, pak nesër, qka do që ndodhë, ne do t'jemi korrekt dhe cilë po të sa gjitha informacione tjeta. Sa më shumë paraqitje në për të tila panajire, sa më shumë qoftë kontrata apo bashkëpunime, aq më shumë vendet të reja të punës edhe për qytetarët e Kosovës. Dhe kjo është e mira, apo jo? Kjo është më e mira për shkak të rritë numri punësuarve, në momentin që dita kryon marrëveshje të reja, pa tjetër që ka kapacitet që rritë numri në të punësuarve, sepse automatikisht rritët edhe pjesa punësuarve. Pashtë që nuk është e mirë për komodita, që sëse, po është një anë pozitive për të rejtë kusëpon, për shkak që komodita e din që ka kohë që ka rritë me punësu më shumë të 2.000 persona, kështë që po presim që edhe papin e fabrikës të rritët kërëtëmër edhe të bëhen më shumë të 10.000. Shqipe, të përqafojmë shumë dhe të përshëndesim, faleminderit gjitha këto informacione që i kësil për shikusit e emision të mëngjesit, të dojmë. Mëngje, faleminderit shumë, ju përqafoj shumë edhe shijemi shpejt. Shijemi së shpejt edhe me zi po të presim në vendin tonë, në Kosovë, e tani është koha, do shikus, kalion të